Sfidat janë të mëdha dhe nuk janë të panjohura, duke filluar nga sfida për një përshkallëzim të thellë dhe më tejshëm të luftës kundër kultivimit të kanabisit. Pas shkatrimit të Republikës së Turpit në Lazarat dhe rezultateve jashtëzakonisht optimplota dhe inkurajuese kundër kultivimit kanabisit në këtë periudh, ne kemi të gjitha arsyet ta konsiderojmë vitin 2017 si vitin që i vë kapak kësaj historie të gjatë, që nuk filloi në 2013, që i ka rrënjët larg në të shkuarën, që do të ketë shumë herë dhe më shumë njerëz në terren se në zyra në luftën për parandalimin e mbjelljes së kanabisit. Në këtë betejë nuk do të bëjmë asnjë kompromis me trafikantët, me abuzuesit e ligjit, me punonjës të policisë të korruptuar. Do të ketë ndëshkim për çdo rrënjë kanabisit të mbjell. Dhe ky ndëshkim nuk do të bjerë vetëm mbi ata që tentojnë ta mbjellin, por dhe mbi ata që e lejojnë, që nuk informojnë dhe nuk e luftojnë duke u bërë palë me kriminalet. Ju siguroj publikisht se për të gjitha ata punonjës të policisë së shtetit që bën palë me krimin, dëshkimi ligjor do të jetë mjaft i rrept, nga largimi i tyre i plot nga radhët e policisë së shtetit dhe deri në ndjekje penale. Kjo është një betejë e cila nuk mund të realizohet pa mbështetjen e shtetasve.